në probleme ligjore, por dhe në kuptimin e cënimit të votës. Pra qytetari një herë në 4 vjet e ka mundësinë për të përzgjedhur qeverisjen, qoftë ajo në nivel qendror apo në nivel lokal. Dhe qytetari duhet të kuptojë që një përfitim momental, qoftë ai dhe vend pune, sepse maksimumi i vend pune le legalizimi, mos flasim për vlerat që qarkullojnë vlera monetare 5.000 lekë apo 10.000 lekë të reja për votë, që janë krejtësisht çesharake lidhur me përgjegjësinë që ka qytetari për të votuar dhe për të zgjedhur ata që do e qeverisin. Ndaj kjo është më kryesore sa i përket edukimit. Patjetër që duhet të shpjegohet dhe përgjegjësia penale që dhe qytetari ka në çdo rast, sepse është ai subjekt i veprës penale qofse kryen krime si dhore, por kryesisht duhet bëhet në aspektin e edukimit qytetar dhe kjo duhet të jetë pjesë dhe arsimit të detyrueshëm për mendimin tim. Është shumë e rëndësishme që nxënësit të edukohen lidhje me faktin që vota. Pra, kaloj puna aty sa ta fusim lëndë edukative dhe të kuptojmë se çfarë rëndësie ka vota dhe këtë zgjedhje dhe kush do të qeverisë. Është domosdoshme sepse duhet të shrënjoset kultura e shitjes së votës në Shqipëri.